Olta futet në dhomën e rrëfimit dhe nga pakujdesia dëgjohet biseda e saj dhe produksionit, të cilën flasin së bashku. Dhe ku produksioni e pyet, a është e kënaqur Olta? Dhe Olta ka thënë që jo, do pres dhe dy javë. Çfarë do të ndodhë pas dy javësh? Çfarë ultimatumi I ka dhënë Olta produksionit për dy javë ose anasjelltës? Të shohim se si do të vazhdoj loja e tyre tashmë në Big Brother Vipat pas daljes së Kiarës dhe armiqësisë që ajo ka me Luizin.